Mirë, mirë, mirë. Ajo është Mesila Doda Bemi. Sil, më thuaj ca fjalë të mira për Vjerrën. Unë çfarë mënyre të përta filluar intervistën. Në fakt, ke gjetur një nga personat më dashur të familjes time. Më vjen edhe keq që ti thua Vjerrë, se Vjerra nga që ka dhe shumë R dhe shumë J, duket si fjalë shumtuar, si fjalë keqe. Po, në fakt, ajo ka zëvëndësuar rolin e mamas tek unë, rolin e nënës. Nëna ime ka shumë vite që nuk është më në këtë botë, po bëhet rreth 20 vjet tashmë. Ajo i ka mbushur këtë lloj vakumi. Ti e di që ti merë ca të shara në performancën politike. Vazhdimisht. Po edhe të ndruara. Pa të shi. Po, unë të shqetësohesha për atë imazhin pak të ashpër të të folurës politike në Shqipëri. Se, e detyrushme, e domosdoshme? Jo, atëherë. E para, unë besoj se për pjesë të ka të njërës që e bënë politikën me zemër. Pra, them atë që mendoj dhe atë që ndjej në atë moment. E djej? Çështja është që përgjithsisht unë nuk kam reaguar ndë njëherë në mënyrë të egër pashkak. Sigurisht kam pasur personet e cilët ose kam provokuar ose kam thënë fjalë të rënda dhe jam detyruar që t'i kthehem. Çështja është se ne jemi mësuar gjithmonë që të kemi një lloj imazhi, një lloj modeli tek nuk më pëlqen as fjala femër, në fakt, sepse femra është shumë biologjike. Tek gruaja që bën politikë për më tepër, pra roli i një personi të butë që qëndron gjithmonë në një lloj backgroundi që merret me çështjet sociale, me çështjet më pak politike sesa politike, le të themi, dhe nuk jam mësuar me një person i cili e konsideron veten të barabartë, krejtësisht barabartë në dinjitet, po vën aktivitetin e ditë përditshëm me ty që je njëri politik. Kjo është arsye sepse shumëherë një person i cili sillet në mënyrë të tillë mund të anatemohet nga një krah, po dhe duhet po ai shumë nga krahu tjetër. Kështu që thën këtë besoj se me ndërgjegjen time kam qenë krejtësisht në rregull gjithmonë. Kam thënë atë që kam menduar, atë që kam ndier, nuk besoj se kam qenë ultrajoze, kam qenë fyese te kjo. Pjesë një establishmenti të caktuar politik ose një grupimi politik. Kjo është një pyetje për të kuptuar, se asnjëherë nuk kam kuptuar. Është e mjaftueshme të të duan të tut, si më thon, konsiderohet një fuqi, ka vlerë për një individ në politik? Okej, nuk besoj se gjërat duhen bërë vetëm me arsyen që të duan, të dojnë një grup njerëzish. Ose të të mbështesin, ose të të pranojnë. Edhe një herë, kur njeriu hyn në politik, besoj është pak a shumë është një lloj kumti në fakt, se duhet të kesh pasion që ta bësh këtë lloj pune, që ta bësh në mënyrë të përditshme, që të sakrifikosh shumë nga dita jote, nga gjërat që ti ke pasur, por është dhe një satisfaksion shumë i madh. Dhe sigurisht çfarë përmbush ai satisfaksion? Kuptimi çfarë realizon? Çfarë je e fuqishme, je potente? Ja, këtë doja thosha. Jo, nuk është thjesht çështja e të qenit i fuqishëm. Nuk është as çënia në pozicionin që të kesh mundësi të ndryshosh jetën njerëzve në sensin pozitiv të fjalës flasim. Besoj se është ideja që askush nga ne nuk mund të tërhiqet në fund fare kur ka disa vendime për t'u marrë, kur ka disa punë të rëndësishme për t'u bërë, dhe themi të gjithë që dëgjose jemi më mirë në atë guaskën tonë, nuk shahemi, nuk prekemi, nuk njollosemi, nuk baltosemi, po jemi rahat, jemi te kjo pjesa, te kjo mikrosfera jonë, te kjo mikroklima jonë, te mikrobota jonë, dhe jemi shumë të qetë te kjo. Kjo është pak çështje zgjedhje personale pastaj, dhe po për këtë arsye, në fakt, ti ke shumë vjet që na njeh, ne jemi thuajse që fëmijë që kur kemi qenë shumë të rinj të gjithë, mund të kujtohet që Keli qysh në momentet e para që më ka njoft ka thënë që kjo do merret me politikë, se më ka thënë që është fillim që unë do merrem me politikë sido që të vij puna. Kështu që prandaj them që është pak a shumë që lloj pasioni që njeriu e bën për në vetes. Edhe nuk jam bërë pishman asnjë moment. Unë dua politikën. Dua të të bëj disa pyetje që ka lidhje me politikën, përfitoj nga rasti që je këtu sepse unë vetë shpesh nuk i kuptoj. I keq vendosur siç jam dhe natyrisht me disa kërcime kështu kapriçoze për të parë gjërat edhe ndoshta me emocionin e momentit, natyrisht edhe nga një këndvështrim totalisht liberal që kam në përgjithësi për jetën. Si më thënë, nuk më pëlqen sensi i fortë dhe autoritarist në përgjithësi. Dua të bëj një pyetje. Më bën përshtypje vajzat që flasin në ditë për ditë në konferencat përshtyp në s'kam as edhe një koment individual për të bërë për to, janë aty për të bërë një punë, por më bën përshtypje faktin që
Sa ndodh një gjë në pjesën e tjetër të strukturave të shoqërisë shqiptare, aq më tepër në Partinë Socialiste, kundërshtarja më e fortë e Partisë Demokratike në luftën e ashpër për pushtet. Partia Socialiste ndjes pas, të thuash, se mbas këtyre të rejave kemi një gjë të re, po Partia Socialiste e dikurshme është transformuar. Pambarësisht nga apelacioni. Atë që simbolizon. Pambarësisht nga apelacioni. Mua më përshtypje që këto vajza dalin në çdo gjë, do të thënë për çdo gjë e madhe e vogël e parancishme ose jo që i ndodh opozitës, këto dalin dhe bëjnë nga një analizë të shkruar. Ne të gjithë e dimë si shkruhet, kush ja jep, pse dhe si e folura e tyre e caktuar. Po, vjen keq, nuk ka asnjë arsye as për të bërë, as për të thënë çfarë than ato. Aty janë rolin e tyre, janë zëdhën, është zëdhënës partive, nëse keni për zëdhënësën tonë. Pyetja. Në parim, në marrëdhëniet publike, nuk i jep kjo një lloj agresiviteti pushtetit? Kur çdo gjë që ndodh në kampin opozitar e detyron këtë që të jap një vendim, të bëj një përcaktim, të mbaj një qëndrim, duke mos i lënë mundësinë qoftë edhe të shkrihet, prishet, shkatrohet, humb në mizerabilitetin e vet. Okej, duhet të ndajmë dy lloj deklaratash. Njëra nga deklaratat është përgjithsisht kur hidhet një akuz nga krahu kundërshtar, duhet të kthesh përgjigje. Duhet të kthesh përgjigje. Jo, nuk e keni në koncept që mundet të heshtësh. Në qoftë se e keni problemin, jo. Jo sepse në të gjithë teoritë politike moderne, flasim për fushatën e fundit të Obamës, është vërtetuar që për çdo akuz që hidhet dhe që është e pavërtetë, duhet dalësh dhe të japësh argumentet e tua si forcë politike. Në qoftë se ju mendoni që problemi është pse një vajzë del dhe thotë të gjën, mua kjo më duket krejt pasesë. Jo, natyrisht, nuk do duhet. Për më tepër, nuk do duhet. Mirë do ishte. Deklarata e fundit e kryetarit të Partisë Socialiste, në fakt që u mor vazhdimisht me një vajzë tre, nuk ishte as pak e goditur sipas mendimit tim. Sepse kryetarët duhet merr me kryetarët respektiv, pra me personat që i rrin përballë, jo me persona të tjerë të cilat janë kretansor në këtë fushë betejë politike. Nga ana tjetër, ka sigurisht edhe deklarata që bëhen për në momente të caktuara për aktivitete le të themi të forcës politike. Nëse do flasim për shembull, u bë një aktivitet që ishte prezantimi i figurave të reja e asaj që mendon Partia Socialiste, dakord? Atëherë, përveç faktit që në programin që paraqesin ka ujë nga të gjitha krahët, ka gjëra që jo vetëm që nuk qëndrojnë, por që janë absurditete, janë gjëra shumë herë të kryera të Partisë Demokratike. Si mos të dalun dhe të them që këtu janë dy kolegë nga ato të vjetrit që i rrinë kohë Partisë Socialiste, po do ta them unë që ka një kolegë grua dhe një kolegë burr që së bashku i rrinë kohë Partisë Socialiste dhe kolegat kanë një domethënie historike në këtë vend, sepse janë ato, jo, nuk, sepse është ti e prerë që kjo është një gjë që nuk hahet në publik në Parim. I ka mbetur mbi kokë shqiptarëve për 50 vite rresht. Pa futur ngarkesa të tjera personale, po dua të them që këtu kemi një rotacion, kemi një rotullim të njëjtit njerëz që personifikojnë pak a shumë familjet e mëdhaja që janë marrë me politikë dikur, familjet e politikës kuqe dikurshme, të cilët rrotullohen dhe riciklojnë veten. Tani mos ta themi ne këtë. Ta themi, ka shumë personazhe. Ke shumë të drejtë, ka shumë personazhe të për më tepër Partia Demokratike ka kuq të cilët e riciklojnë veten edhe në fakt për hir të vërtetës është e pamundur që të lëvizin. Me këtë rast më vjen natyrshëm më vjen një pyetje. Nga pamja dialektike e një vajze të emancipuar që pavarësisht forcës politike. Nuk është e mjaftueshme. Si pambarësisht forcës politike. Pambarësisht pjesëmarrjes në politikë. Ka 20 vjet që është krijuar, ka 70 vjet që është krijuar. Pambarësisht, jo, pambarësisht. Jo, pa diskutim. Pambarësisht pjesëmarrjes ose këndvështrimit politik, i cili është një këndvështrim i caktuar. Po, këndvështrimi njerëzor është një këndvështrim tjetër. Një 8 vjeç nuk është i mjaftueshëm për të dhënë gjithçka që është e mundur për të mirën e njerëzve, nuk do duhet më në fund një forcë politike të thoshte për të mirën e këtij vendi. Mbas 8 vjetësh, siç ndodh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne po bëjmë një negociat me një forcën antipatike, budallaqe, të poshtër që kemi përball dhe po themi. Aprovojeni tre ligjet e famshme dhe ne do t'i japim dorëgjën si qeveri, do bëjmë qeveri teknike që të kujdeset për zgjedhjet, meqense ata janë shumë të shqetësuar për zgjedhjet dhe kështu bashkë e ndihmojmë këtë vend që mos shkatrohet nga nervat dhe të çartet përfundimisht. Pyetje. Atëherë, në pyetjen tuaj ka disa momente që unë nuk mund të mos ti
Në vizoj me gjithë se mund t'ju duket agresive, kjo mënyra ime e të përgjigjurit. Për kundra, zi, e para një herë që në Shtetet Bashkuara të Amerikës pushteti nuk lihet në tavolinë dhe nuk lihet me bisedime. Kur mbaron një mandat presidencial, shkohet përsëri në zgjedhje dhe nuk është e thënë. Dhe nuk është e thënë. A kishte mundur kjo të ndodhte në një vend si Shqipëria? Dhe nuk është e thënë sepse mund të fitojë përsëri kandidati i asaj force që kishte më parë. Atëherë, të gjithë demokracitë funksionojnë mbi një sistem që e ngritën dikur grekët e lashtë, që për herë të parë i dhanë fuqinë policit, i dhanë fuqinë njerëzve, dhe ngritën fuqinë e votës. Dhe kjo do thotë që kur njerëzit nuk të votojnë, atëherë ti sigurisht që duhet japësh dorëheqjen ose duhet lexosh votën që njerëzit të kanë dhënë. Kjo është arsyeja, sepse në asnjë mënyrë nuk mund të themi ne po hikim, sepse neve nuk e mbajmë dot të gjitha ato presion që ju bëni. Nuk e mbajmë dot kur ju dilni digjni goma në rrugë, kur nxjerrni deputetët tuaj të bëjnë grevurie, kur nuk vinin në parlament, kur nuk votoni tre ligjet, kur nuk votoni shtatë ligjet, sepse nëse do e kishim bër këtë gjë, do ta kishim dhënë pushtetin qysh në fillim njerëzve të cilët nuk janë votuar nga qytetarët. Në fakt, Partia Demokratike lindi tamam në këtë shenjë. Lindi në shenjën e lirisë dhe respektit ndaj votës dhe ndaj dëshirave të njerëzve. Për sa kohë do jetë votuar, do vazhdoj qeverisë. Në momentin që nuk do marri vot besimin e njerëzve, sigurisht që neve do respektojmë atë rezultat që na japin njerëzit. Fair enough. E pandryshueshme dhe njëkohësisht e pa në rastin konkret, është parimore. Nuk dua që ta diskutoj. Ka për një përshtypje në të folurën publike të kryeministrit. Ai tha, ne do ta fitojmë Shqipërinë siç fituam Tiranën. Ç'kishte parasysh me këtë se unë nuk e kam kuptuar? Unë nuk e di se kujt momenti i referoheni, sepse përgjithsisht simbolika e Tiranës ishte një simbolikë e rëndësishme, ishte një pushtet i cili pushtet lokal i cili është zaptuar për disa mandate rresht nga ana e kryetarit të bashkisë. Rezultatet që kishte dhënë ishin thuajse pra ishin përpara syve të gjithëve, po ishin pak që të thuhet ishin të mjerueshme, sepse ishte diçka më ndryshe në mandatin e tij të parë dhe më pas kishte një lënie pasdore Tiranës në mënyrë të frikshme. Kishte një betejë që kurorëzua me shumë sukses nga Partia Demokratike, një betejë e cila i fuqizoi dhe i mbështolli të gjitha forcat në Tiranë dhe patë mundësi që të arrinim të kurorëzonim me sukses një betejë elektorale me kryetarin e ri të bashkisë zotin Basha. Kështu që thën këtë besoj se ideja është derisa ka një sukses, neve do ta përsërisim suksesin që patëm në Tiranë, e cila është shumë e madhe. Në fakt, po ta shihni në Tiranë jeton fuqisë një tretë e popullatës dhe nuk është pak. Është një tregus. Përgjithsisht si shkon Tirana, shkon gjithë Shqipëria. Pra, jemi aty edhe si shifra, po edhe si trend. Në qoftë ta shikoni, Tirana ka shumë mini bashki, dhe thuajse çdo mini bashki është e njëjtë me një nga qytetet e mëdha të Shqipërisë. Për shembull, mini bashkia 1 është sa Lushnja, mini bashkia 2 është sa Fieri, dhe kështu me radhë. Pra, thuajse të gjitha mini bashkitë në Tiranë janë si një qytet i vogël në shkallë republike. Si shkoi vizita në Rushdie? Kjo sepse kur folëm sot mëngjes tash po shkoja në Rusdie. Në fakt është një ditë pune që nisim fillim Fjershegan, takim me të rinjt, më pas ishim në Rusdie sepse kryeministri inauguroi rrugën e re. Dhe në fakt rruga ishte një mrekulli. Un kam qenë atë ajo rrugë kur ka qenë me rrugë me gropa. Sot u bë inaugurimi njerëz. Janë të ndërgjegjshëm ata njerëz të Rusdie që janë shumë të famshëm në Shqipëri. Janë në fakt, megjithëse nuk e meritojnë që të jenë të famshëm për keq. Ato janë njerëz të jashtëzakonshëm, njerëz që kanë vujtë shumë, kanë qenë është një zonë ku internoheshin njerëzit dhe sot në fakt merdhi kesë një nga personat cilët po fliste mbas takimit tha që kur i shija njerëzit që nuk po flasin kot e në veri, tha po tani vonë i merrni njerëzit në sup dhe i çoni deri në spital të patozit, i çoni në krasë, nuk mund t'i çonte makina, ishte një nga gjendjet më të mjerueshme. Rruga në fakt është zhvillim dhe është jetë, edhe ato e meritonin. Sila, ti je e ndërgjegjshme që ke një fat të madh? Në kuptimin që ke një bashkëshort që të ka dashuruar vetëm ty gjatë gjithë kohës dhe fort? Unë mendoj që kam shumë gjëra që kam fat në të botë. Sigurisht. Po prezenca e Kelit është bekim në jetën time.
A një më thuaj pak, se jemi në pjesë në fundit, duhet të rrotullohem që këna të familjen, Doda, Demi. Demi është familje. Demi është familje. Darova Krasta, është Jani Krasta, kështu janë bashkime, reale, partner të fort, kur janë të mirë. Jeshe Ranjaus, të në tonë që të thuash në i gjë, kështu që burë thotë, ja, qishte kjo Demi Doda, kjo është familja Demi, kush ka filluar. Shiko sa e zbutur që jeti në këto tonalitetet e parlamentarizmit të brendshëm. Unë jam e vërtet, jam e vërtet. E vërtet, e vërtet. Për e vërtet. Jam shumë e vërtet. Tani, në qëse kjo, në qëse dhe vërtetësia në këto botë është mëkat. Konsiderohet një mëkat, ja. Nuk duhet sot në këtë program, nuk do të bëjmë asë një loj përcaktimi, nuk ja blenë. Por duhet më tuash pak me këtë aktivizimin e të mërshëm në politikë. Lufte madhe, nuk e di, veprimi madhëri me orë të tëra, duhet shkosh në përqytete, flasë për investimin. Si e kontrolon atmosferën me ata dy që janë njëri tani më i rritur fare e tjetra që poritet? Është e vërtet, në fakt, sidomos, Joni që është djali është matur si vjetë, dhe kështu që matura është një gjë më vetët. Dijet që keni një betejt fort në shpinë raport me këtë? Thuaj se kemi një emocion, kam një emocion thuaj se një loj zjedhe 23 qërëshorit me shkollën e djalit, sepse ai të konkuroj për mjekësin Firenze dhe këshu që da i është po përgatitet. Uroj që zjedhe të shkojnë si zgjidhja që ai do bëj për shkollën. Shpresoj. Shpresoj. Në fakt, është urimi bukur, se mund. Këshu që edhe ai kërkon vëmëndjen e ti, tani, në basi ka kaluar mosha e pubertetit, është lidur më shumë me babajnë, se sa me mamanë, sepse është momenti që njësoj më shumë. Kamaraderia. Po, ndërsa vajza është gjatë gjithë kohës e lidur me mua. E të në fakt, unë jam nga do prinder që tentoj të qojnë në shkollë, të mbar nga shkollë, thuaj se gjdo ditë vajzën, e shumë shpesh e faktë e babanë tënde aty kur merë vajzën të shkolla, sepse i kemi me një klasë edhe vajzat. Ne nuk i kemi me një klasë, Dashur. Ne i kemi me një bank. Êshtë diçka më ndryshe. Tale padre, tale filja, i thonë. Shka qenë bëbëllarët edhe vajzat. Po, kam këtë kënajsin të jetuar i tjetës bashkë me të. E kam pasur dhe me djalin kur ka qenë me i vogël, tani pak më ndryshe ka krijuar ai independencën e tij dhe plus Hana lindim me një diferencë shumë të madhe moshe me Jonin, lindim me 10 vjet diferencë. Komunikojnë ata me njëri tjetrin përveç një lloji idolatrie që ajo duhet të ketë. Kur ishte i vogël nuk kishte shumë kënaqësi që të merresh me vajzën. Tani që është rritur e përkdhel shumë, i duket si pak a shumë si pupa e vet, i duket si kukull edhe ajo. Edhe në fakt ai e mban shumë, ajo e adhuron të vllain. Dua që të flasim së bashku, në basit të mbarojnë zgjedhjet. Kam shumë dëshirë që të bëjmë një analizë të vërtet kur të përfundojmë zgjedhjet. Jemi të shqetësuar për këto zgjedhje, naturisht e kuptoj shumë mirë, naturisht edhe atë shtrëngimin, shtrirjen, problematikën e madhe të forcave politike në Shqipëri, por dua të besoj që ky vend do të mbijetoj, nuk do të shpartalohet. Unë besoj se... Shiko, zgjedhjet që janë? Zgjedhjet janë një moment në cilin ne politikanët shkojmë dhe përballemi me elektoratin tonë. Në bazë asaj që kemi bërë apo që nuk kemi bërë. Dhe në fakt, një nga gjërat, me qënëse më kujtuar problemi komunikimit publik, një nga gjërat sot në një takim që pata me strukturat e Partisë Demokratike në Fier Shëgan, është një komune vogël afër Lushnjës. Dhe tha, ne tha, nuk kemi nevoja si përgjigjemi atyre me ato që na thonë, tha, ne themi që kemi bërë këtu, tha, se në Fier Shëgan, tha, ne bëm rrugën, po bëm shkollën, po bëm këtë. Pra, në i farë mënyre, ne kemi kaq shumë rekordet mira për t'i përquar të kënjerëzit, sa duhet vetëm t'i vëm duke. Sigurisht, të qëni 8 vjetë në pushtet, ka gjërat e vetat mira dhe të qia. Por, unë ditë them që ne kemi transformuar, ne kemi sjell një Shqipëri transformuar. Sot, kur shikoja se komunat ku kemi pas kaluar për para, rrugën e Cakranit, rrugën e Rushdijes, rrugën që qonte për para për bubullim dhe ajo për regulohet, dhe kanë qenë, thuaj se gjithë kanë qenë me një votim të fort majtas shumë nga këto komuna, dhe në fakt ka shkuar i vetëm rrugët, po janë sistemuar trotuaret, janë sistemuar drita, tani do të tregoj dhe një gjithë fundit që është qesharake, në fakt që nga ka ndodhur në një nga këto rrugët, po gjithsesi kemi transformuar të vend, pra kemi bërë të mundur që të vinë rezultate konkrete.
a knaqen njerëzit. Tani po tregoj këtë që është vërtet për të qeshur. Në një nga rrugët, një rrugë shumë e bukur është rruga që lidhet zonën e Divjakës, sheshi pushimi Divjak, pra është një rrugë e cila lidh gjithë fshatrat e Bregut të zonës së Lushnjës, Bregdetit. Po shikonim, po inspektonim punimet e rrugës, edhe del një person i cili ishte një nga banorët dhe thotë dëgjoj, thotë, rrugën e keni bërë shumë mirë, thotë, to trotuaret, mendoj, trotuaret në fshat, i keni bërë shumë mirë, thotë, edhe dritat kishin, thotë, drita rrugë, edhe trotuaret i keni bërë shkëlqyeshëm, këto avllit, thotë, do na i rregulloni, thotë, se vetëm avllit nuk kemi rregulluar ta për herë tjetër. Pra asnjëherë nuk ka gjithmonë do ketë nga një avllit. Kam idenë që Shqipëria po të tregohet, dhe të gjithë njerëzit kanë gjithë të drejtë, nuk është e kritikush me ideja për të treguar ndryshimin, por Shqipëria është në gjendje që të flasë vetë. Kemi transformuar, ndjesit pastaj krijohen. Me asnjëmi kilometra rrugë dhe kemi bërë një vend me 11 kilometra rrugë. Vetëm kjo është shumë për të thënë që është bërë. Ishte kënaqësi që ti erdhe në televizion në një fizionomi tjetër. Faleminderit. Përqafoj të tutë. Gjithë të mirë. Faleminderit, faleminderit. Mirja, ku shkon Sila, me cilën kemi folur, natyrisht për 2-3 elemente interesante, po interesante të komunikimit publik, dhe natyrisht komunikimit partive, të komunikimit midis partive dhe zgjedhësve. E interesante ishte edhe pjesa e fundit, Shqipërinë disa duan ta tregojnë, disa të tjerë ndoshta nuk do doni ta tregonin, sepse ajo mbase tregohet vet dhe kur tregohet vet ne jemi në gjendje të nxjerrim konkluzionet tona të pa ndikuar. Por mbas pak minutash vjen Mariza. Më kujtoj Carla Bruni në San Remo, kur këndoj atë këngën franceze. Këngët franceze që edhe unë mund të këndoj në San Remo, po dia kitarën. Mirë po, Mariza këndon në një këndështrim tjetër, këngën e vetë. Ndërkohë flasim prak për Nisën, ku ka jetuar, rotullimi rrëdhë botës showbizit në Shqipëri, ndërkohë ndeshja ka mbaruar, mos u largoni nga akte, e oni për sëri këtu. Këtu.